Një grup i të rinjëve dhe studentëve nga Bujanoci e Preshevë përmes këtij aktiviteti promovojnë punën dhe veprën e liderit kryeministrit të Turqisë Recep Tayyip Erdoğan. Ky grup i cili përmes organizimeve të ndryshme kanë parë dhe vizituar qytete të ndryshme të Turqisë janë madjepsur me të arriturat e fundit që janë bërë në këtë shtet që nga udhëheqja e kryeministrit të tanishëm Erdoğan. Qëllimi i promovimit të këtij lideri është se si mund të jetë puna dhe vepra e tij një shembull i mirë edhe për vendin tonë. Shteti i Turqisë ka një bashkëpunim të ngushtë ekonomik, politik dhe vëllazëror me shtetet e Ballkanit, andaj ne si pjesë e këtij gatishulli do të mundohemi që bashkëpunimin të arrisim në fusha të ndryshme që janë në interes të shoqërisë tonë. Kohëve të fundit, Turqia, përveç kontributit në fushat të caktuara, ka shtuar edhe numrin e bursave për student nga i gjithë Ballkani, të cilët studiojnë në për qytetit të ndryshme të Turqisë. Të arriturat e shtetit të Turqisë dhe odhërotisit të pango për punën e Recep Tayyip Erdoğan duhet të shërbejë si shembull për orientimin në kohën moderne të zhvillimit të gjithë mbashkë. Faleminderit. Recep Tayyip Erdoğan lindi me 26 shkurt të vitit 1945 në Stamboll. Ai u bë kryeministër i Turqisë me 14 mars të vitit 2003, 5 ditë pasi filloi në zgjedhjet e përsëritura në provincën Sirit. Udhëheqës i Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, AK Parti, Erdoğan mori kontrollin e funksionit të kryeministrit nga zëvendës krijetari i partisë së tij, Abdullah Gül, i cili kryesoi qeverin pas fitores të përgjithshme të AK Partis në zgjedhjet e nëntorit 2010. Karriera politike. Pas grushit të shtetit me 12 shtator të vitit 1989, Erdoğan u bë pjesë e partis Refa. Në vitin 1994, Erdoğan ishte kandidat për kryetar komune të Stambollit, ku në këto zgjedhje u zgjodh kryetar komune i Stambollit. AK Parti. Pas gjykatës kushtetuese, e mori vendimin që të mbyllet partia e Faziletit, deputetet e këtij subjekti politik, filluan të punojnë për një parti të re, dhe deputetet u ndanë në rrugë të ndryshme, ata të tradicionalistëve dhe të reformandristëve. Me udhëzim të Racaj i Kutan, u formua Saadet Parti që u krijua nga tradicionalistët, ndërsa Erdoğani vazhdoi rrugën duke krijuar Parti për Drejtësi, dhe Zhvillim për Turqin Adet ve Kalman Partis në vitin 2001, ku zgjodh si lideri këtij subjekti. Politika e jashtme. Me të ardhur në pushtet, Erdoğani ka shprehur haptas politikën e Turqisë për bashkëveprim evropian. Ka nënshkruar disa marrëveshje me Bashkimin Evropian dhe ka bërë ndryshime ligjore në favor të bashkëtesës sociale dhe kulturore. Insistimet e Turqisë për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian bëri një përshtypje të re që Turqia u orientua ka perandime. Pashja dhe mëshira Zotit qofshin mbi ju njëri i madh. Nuk të pengon të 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 rrasë kështu? Nuk të pengon. Ty asgjës të pengon. Edhe pse është personali kundër ty, e kam parë. Të pa të bëjmuar që fëmijet në Somali ishin të oritur dhe t'i ingopa ata. Pa të shkuar të përqafosh, e di si më duket mua kjo? Si kur t'i ke agjeruar të Ramazane për një herë. Njërë të bënë krenar për në të ngot tuket, kur se ti je ashtë modest, më kujton të dërguar i me Zotit. E di pse? Atyri nuk u ka interesuar pushimi kur kanë kuptuar se të të jenë banor të gjenetit. Jo, u ka interesuar që të mundën më shumë. Pas aferave të këtila, forcoheshin edhe më shumë, sepse ata janë të parët, gjithmonë të parët, të pajmitueshit.
Më duket se dhe ti je ashtu, sigur je një kamion. Nëse nuk je, sot je një udhëheqës i umetit. Kam dëgjuar se si mëson Kur'anin, mashallah. Ah, ti di këtë dënosh. I ke dënuar ata nga oborri yt. Ti përkull hokën vetëm para të gjithë fuqishmit, si i pa fuqishëm. Dhe kjo vetëm e bindje ndaj atij, Allahut. Do pse kjo si shenjë që jemi me ta dhe se ata janë të tut dhe nuk janë ashkalonim. Lus Allahun që vendi yt të zbukurohet me lule të bukura dhe aromatike. Ti je krenaria jon, je vëllai i madhi jon. Të falem nga vëllezërit tuaj. Millet e ilmes, Türkiye yeni ilmes. Bize Bosna'nın, Şam'ın, Kahire'nin, Myanmar'ın, başı yaşmaklı, gözü yaşlı ninelerin duayalı yeter. Bedduaya lanet, duaya davet. Liderlerin lideri Recep Tayyip Erdoğan.